Dy rastet e fundit të dopingut në sportin shqiptar kanë hapur një tjetër temë të nxehtë, sidomos sa u përket garave që sportistët tan zhvillojnë në arenën ndërkombëtare. Pasi rezultoi pozitive në testin A dhe B pas kampionatit botëror të peshëngritjes, Romela Begaj, duke e pasur rast të përsëritur, tashmë rrezikon përjashtimin për një kohë të gjatë. Ndërsa rasti më i fundit ishte ai mbrojtësit të Skënderbeut Bajram Jashanica, që ka rezultuar pozitiv në ndeshjen Europa League dhe UEFA mund ta dënoi për të paktën një vit nga të gjitha aktivitetet futbolistike. Profesor Dr. Luka Heqimi, antar i organizatës botërore të antidopingut, mjek sportiv për një kohë të gjatë, i ndan dy rastet e sipërpërmendura. Këto dy raste ndryshojnë nga njëri tjetri, sepse nëse do pranojmë që testi A dhe B i Begajt ka dalë pozitiv dhe kështu duhet ta pranojmë se këto janë dokumentacione, do të themi që Begaj ka marrë një preparat për të rritur aftësitë e veta fizike, sidomos aftësitë e fuqisë, ku dhe ajo dha rezultate të mira. Kurse tjetri ka marrë një preparat i cili shërben për ta kuruar të nga disa fenomene alergjike që mund të ketë pas. Kështu që i dyti nuk ka marrë preparate për të rritur aftësitë e veta fizike. Përkundrazi, ai ka neglizhuar vetëm një dokument të vogël të mjekut, i cili duhet shënonte që në këtë kohë ka marrë një injekcion prednizolon. Ndryshojnë këto dy raste. Njëkohësisht, profesor doktor Luka Heqimi tregon edhe çfarë duhet të bërë në të ardhmen që të parandalohen sa më shumë rastet e dopingut në Shqipëri. Gjëja kryesore është të njohin problemin. Kjo është esenciale në çdo aspekt të jetës, njohja e problemit shoqërohet me zgjidhjen e problemit. Neve nuk e njohim mirë problemin. Bëjmë pak, për shembull, në periudhën që ne kemi qenë funksional, janë shkruar 4 broshura për dopingun. Një e ka nën autoritetin e Komitetit Olimpik, 3 të tjera i kemi bërë me njëra mas tjetrës. Për të kujtu, letra adezive ku kujtohen se kush janë substancët e ndaluara ose kartoncina të vogla në mënyrë që t'jenë dorë të sportistëve. Shikoj që në këtë periudhë kohë ka një nënbletësim, po ju them, i thellë, i pashkegueshëm, i parashikueshëm ndaj njohjes së fenomenit. Në fund të muajit mars është kampionati evropian i peshëngritjes dhe një tjetër rast dopingu i ndonjë shtangisti shqiptar mund të pezullonte për 2 vjet Federatën Shqiptare dhe pjesëmarrjen në garat ndërkombëtare.